Si çfarë vjen një ma e keqe. Po do të më qenë me një foto, do të qenë ma e foto do të më qenë. Do të më qenë ma i fort vlla, po me po me përballu ma të keqen. Po fiks pa për zotin. Mos u mërzit vlla, ajo vlla kur ta marrë vesh se ti je ma i famshëm ke bë lek o vlla, ajo ka me ardh me t'u lut, ma ngjoj ngjoj fjalët e mia. E do vi sa me nuk më diskutim unë bë. Ma bra. O vlla, po ku çe ke ble asaj o vlla, çe ke pa ble shanta, rroba sena? Ne kam së o them lojë ma e vonë si kam së mungu, bu. Që të pëlqe, që të do na bje këte, bje këte, si të si fa të lojë, bu. Ma mirë, ma shumë bleja, sa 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 bje, ma më zimë të shpia gjëra. Atë mos të menja. O vlla, po çka ke punu ti, çka punon? Një që makinë me qira. Ke makina me qira? Po. Qa ke n'rregull ti vlla, ti qa ke boss? Ja, që që zonë, vlla, kam vujtë ti, kam luftu, po jam në hatë që që zotë, jam në hatë, tani. O vlla, për 5 vjet ju bashkë, do me thënë, çka ka pas nevoja ajo t'ja ke plotësu. Gjitha, gjitha. Edhe në fund fare, sa pas janë të t'u presh makinat, t'la. M'la, m'la si qenë këto, më ktheu shpinën. Ç'a bani të theu shpinë? Më theu shpinë iku. Si ta theu shpinë? Iku va më më gjithë më si theu shpinë iku më la. Ta futi në gurë? Po. Gjyti me gurë? Me gurë në fjalën e gati është shprehja fjala, jo që. A të ka kthy shpinën, ta kthy shpinën e të ka lënë. Po. Po se të ka kthy shpinën. Ja. O Saide, ku je ti shpejt? Po, po mos u mërzit o vlla, mos u mërzit bre. A shumë jam mërzit sa U kam u kam mush Kubë zemër dhe po të nderot Kuba, po nuk batet mo, nuk batet mo Kuba, është mush plot. Oj, shka e ti, o për zotin, për zotin ata marr keq o vlla. Shumë faleminderit. Për çfarë? Vlla, po tash, pse s'gjen ai tjetër mo vlla me harru atë? Po si është që më let gocën e duhur, që të më shëroj plagën. Po, ti si mendon, ashtu don ma ajo ty? Ajo, s'do më ndet më vllai. Po dikur, atë ka pas dasht ajo? Që ka pas thonë ajo, të du të du, kështu po, në qenë fjalë boshe. Pa i ke pa dhanë shumë lek ti o vlla asaj? Po them unë jo pas dhënë lek sa duhen shë bu, u dilshim bashkë i bleja gjëra. Po ku e ke shumë me pushime ato vlla? Ku ka bë pushimin e? Ne ka ikshim ne në Saran, ka pas ik në, në Turqi, në Antalya, gjithandej, gjithandej, ne pas ik. Keni shku në Antalya, a? Po. Për zotin, ja vlla, për zotin, gjynah o vlla, ka për ta pa zoti, more men. Ue, thjesht, thjesht, zajm, zajm një po qan, po vajton, po thjesht i kam lënë zotin. Po po, zotit le jam, o vlla, zotit ja lëm në dorë, se s'ke çfarë bën. Gjynah. Jo, do marr keq për zotin o vlla. Do marr keq. Fut atë kangën e Bes Kollokut, mos mirënjohja vlla. Ajo. Ja me të bëjmë këtë. Nga mos mirënjohja ty. Po vlla se ti ke dhënë tana të mirat asaj edhe ajo s'ky s'ta ka kthy më. Pasha zotin me qa vlla mu shfryje. Vetëm jam liro pak vlla, vetëm me kuqan liro pas çu, po jam mbaj, ndjen ma keq për zotin. O mos baft hare jo lloj femne se të ka prun ty ki gjenje Mos baft hare o zot. Ti qanke djali i mirë më vlla ti e ke dasht ata për zotin. Ti i ke dhënë asaj sa ka dasht. Sa ka dasht ti ja ke dhënë asaj. Ka dasht lek i ke dhënë lek. Ka dasht rroba i ka dhënë rroba. Ka dasht Antalya e ke çu Antalya. Sa ka dasht ajo vlla ti ja ke plotësu. Edhe turp Zoti ka për ta pa vlla. Zoti ka për ta sprovu që aty ku i them ma shumë. Ti mos u mërzit vlla. Vazhdo qaj. Se Ça me ba vlla tash, do të me gjynah bre. Po fut E më vlla, ça me thanë për zotin o vlla, zoti të ndihmoftë, zoti baftë fort. Jeta vazhdon, o vlla, jo. Na, pa nuk e, nuk e, pa. O vlla, të them një gja, o vlla. Nëse Zoti s'ta ka pru marë deri sot, mos mendo se ka me ta pru najherë. Zemër, së është punë. Vetëm, vetëm njeriu me zemër të mirë, me zemër të pastër, vumë, ne për të vujtë të vujtë. Një një kesh gjithmonë e ka vujtë. Njeriu me zemër të pastër, me zemër të mirë, vujtë, në një E vërtet, njerëzit e mirë, vlla, kanë vujtë gjithmonë e kanë për të vujtë. Po zotë. Ka një problem, vlla, njerëzit e mirë vujnë këtë botë, njerëzit e këqij kanë për të vujtë në botën tjetër. Ti. Ha, qështu? A shosh po zonë, qështu. Pasha zotin, o vlla. Po qatë pash i ditë ishe fut në dush, o vlla, të qashë, aty rë po e sa mi dhemës, o vlla, për zotin. E, që të... E, më i... Pash ishtu rritë të Pash ishtu rritë të qata në ditën, o vlla? Ja? A ishtu qashë gjithë ditën? Po a i që diri në gjumë, e ka e i ka e ka puna me rast, i gjitha jo i në shtëpi, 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 Ja ma, E, më, më. Hajde, vlla, i drejti, vlla, i drejti mytet, po nuk zhytet. Hiç. Mos u mërzit, o vlla. Po tani, o vlla, ti, ça plani ke për jetën tash? Si do m'ja bo, do me fillu, më thamë, prap do mu mërzit për ta, si ti ke tre vjet vlla si mërzitesh për ta. Do, vazh, do me vazhdu, prap mu mërzit për ta vlla, po do me marrë forcë edhe mu shu në kamë edhe me thanë. Do e ma se s'bën me të, të na jenë burrat me marrë forcë me ecë po. A pra vlla, ti je burrë, nuk ba burri që ba burri nja dy vjet që po s'ba ma vlla. Do të më bëjë forcë, ma hu hapën pa e ma hu hapën më hapën. Ma hu Tamam, tamam. Mos u mërzit vlla jem. Mos u mërzit. Po ven, ça të tham unë, vlla, ven... Ka me ta bo zoti termale. Po vlla, po ta shikure ti vlla, rrinë që Po vlla, pa do me çu ke masazhet mo vlla, mu, me hek mërzinë. Po jam kam qenë, më zamë, kam qenë një, kam qenë një, sa një kam qenë. Kuptoj, kuptoj. A thu, thu, a thu do jetë na njek ajo neve shtesh? Inshallah. Po nëse ajo do donte mu kthy prap me ty vlla, ishe kthy ti me ta? Ja pa më asë. S'kuptova. Asë e dhe pa më. Dhe më më. Domethënë nuk kthehesh ma ti me ta. Ma që jo. Buje thot, të që e thot ama. Po marrë me sa. Marrë me sa. Ku ishte ajo që unë kam vujt 5 vjet? Ku ishte që unë kam vujt për 5 vjet? Ku ishte ajo? Dhe tani vonë edhe sa më më dha mend për mua. E di, e di, s'ke faj vlla. Po shumë e vlla, shumë i të vujt dhe ti 3 vjet o vlla. Ti ke 3 vjet që e nda me ta, hala i të vujt. I fort je. Edhe sa vjet vlla do me shty që thonë? Ama do të do të do të Po pra, vlla, merr banu i fortë vlla, mos qaj ma vlla, për zotin, çoj ditë vlla, çoj naj ditë në mëngjes, çoj edhe thuj nuk do qaj ma, thuj vlla, unë do jem i fortë, nuk kam për të menu ma për ta, jeta vazhdon, nuk më intereson, unë pa ty kam le, unë pa ty kam me dek. Për zotin. Ti je askushi për mu, thuj, unë jam unë, thuj, ti je ti, edhe Jepi gaz vlla. Se ajo nuk të ka meritu ty vlla. Nuk të ka meritu. Atë tani bën edhe kuptimin. Pasha zotin, ti alamet djali o vlla, pasha zotin ti o vlla ti je andra çdo femna vlla, femnat sot çunat që qajnë i marrin për dobësi o vlla, jo marrin për dobësi. Femnat sot, po ti o vlla ti je tamam burrë o vlla, ti qan sepse ti e ke dash. Për zotin, mos u mërzit o vlla, se ja ka pa zoti ata. Po. Fut me kongë tjetër vlla, qaj prap. Unë për mes qasë dhe të tonë dhe zemë. Fut me kongë qaj o burrë, vlla i leshtë, s'ka me bo. Fut atë kongën e Po bes as bes i kongën e zemër. Hizmetin, siç po thu vetë, tokën ja ke punu ma mirë sa e meno ti. Ka shku që biri lo zemër, ka shku djeja se që e rëp, djeja poshtë kërkom, ka shku djeja se do punu tokën, në qelizëm. O zemër. Pse, si ki punu tokën? Ke shku ke shpia babës vetë të punu në tokë, apo qysh? Punu tokën në krevati, në shpia. Te krevati, ha, ta po them donë, tash mos ke shku të punu kun, të hap gropa. Nuk e po lëmë në shtëpi, më ka bat dorë ato, ja pos plugun ato. Se të shkoj tokë pastaj qelizëm. Valla, po nuk ka punu mirë plugu më duket. Nuk ka qe plugu jo ire që i sa po ta bleza, më që i preft shumë. A që i preft. Apo dhe më preft mirë. I preft o zemër. Ah, Po dhe, e, do ke çam blloku plugu më burr. O zemër. Plug shijak si po ose plug shijak si, nuk o plug barelesh. Plug shijak si, ke mësu për shijak si ti. Pa i ke pa hedh voj plugut. Po jo, jo, o zemër, i ndoj bajnë fli, ndoj të gjithë i bëj gati o zemër. Ma po është emergjencë. O zemër. I mosh, mund ta jap gocë do e ketë, o është kënaqësi ta ketë plugun tem në një gocë. O vlla. Unë ta A po e ka pas plugun më të madh ajo. O zemër, qa? O, ma bo zemër. O vlla, se lujnë shumë 5 centim, 6 centim. Lu shumë kët lu rol o vlla në këtë muhabet. Një, një gja nuk shka që aty. Ah, myti degrën. Një gja nuk shkon. O, vlla, një gja nuk shkon aty. O, zot. I blloku plugu. Ha vlla si t'iku interneti. Vlla po një gja nuk shkon aty vlla, për lek jo. Hizmetin ja ke bo. Plugun e ke pas me vaj e filtra. Po plugun e kam pas nga boji i mirë më zemër plugu që mashallah plugun më zemër. A po them kam shku dje se këtu dje ka kohë më poshtë bu. Po punu tokën. Vlla ti ndoshta Plugun e ke pas në rregull, po ndoshta s'ka qenë shoferi i mirë vlla. Shoferi është autopilot. Pa, o zemër, është number one. Autopilot. Pilot ma mirë se ai si vetë im unë s'kam pa. Ah, mytë degër. E, zoti më. Si ka mundësi, pra, që të ka bo, pra, vëlla? Është, është, po t'ja që jo, unë po ta, po ta qatë gjyshe, pa e marrë, pa e marrë në dinea, se jo, unë s'kam pa, s'kam pa, s'kam pa. Pa e marrë, unë s'e di. Am, s'e di, s'e di që, di që të them, pa e marrë, se jo, unë s'kam pa. Rëp, s'e di, gjynah. Po them. Pa ke marrë ma në herë me pyt, pse më ke lanë? Pse më ke lanë? A ke pyt në herë? Po pyte më vlla ta. Po me pyt unë. Nuk më intereson fare mu. O dashnia e vjetër, ta gëzon dikush tjetër. Ka mu, ka mu fund. Po si s'ka marrë fund vlla, se ti veç je tu qa, o vlla, veç je tu mërzit. Po, po qa zemër im që të bëu, më qa zemër. Jo zemër. Kam zemër në burr, zemër ime vunë e ndjen qan. Po Po zemra jote qan se ti e ke dasht o vlla da. Po e kam dasht. Po pra po, me pyt më vlla se pse më ke lënë, por me po vlla me dit dhe ti, jo kot. Më la dhe mos me pyt, me pyt është, pse më le. Thjesht me me tre fjalë ma ka thonë, kaq. Çka të ka thënë, tri fjalë, cilat janë? Po iki po të le. Mirupafshim. Ja këto me dhe që të mirupafshim, mi ba tri fiks, o? Ika, tha po të lej. Pa mirupafshim, kaq iku. He. Më them të në me po se janë s'kam pa mo, unë s'e di o zemër, unë them se janë s'kam pa. Ja, vlla, ja s'paska ftyrë për zotin, ajo. Po, s'ka se nuk ka ftyrë fare, më bo, është, nuk ka ftyrë më zamë, është femër kështu, s'e di. Po tash ai tipi vlla, a ka marrë me veti në Itali? Po. Po është bo, tani është bo me fëmijë ajo. A, bo me fëmijë. Po. A, po pas jetë në gjatë vlla, tash mirë më vlla. Thjesht, nuk, s'kemi pas fat për njërin tjetrin. Kini pas fat pra, vlla, tash i til. Të në deshë fatën me u bashku, isha bashkojnë në tjetër një jetë. A thu, keni mu bashku një jetën tjetër, a? Isha, shpresojmë. Po mos mu, po, po më tha mirupafshim dhe në botën tjetër, mos mu marrë me ty as në botën tjetër. Dhe po ti ke jetë po. Mos a bo pi një ajtë, o zot. Mos a bo pi një ajtë, po. A, mi të degët. A, ti t'rujt zoti, o vlla, ta prift zoti marë, sa me të thamë. Vlla, po sa makina, sa makina ke me qëra? 25. Si mo 25? Po, makina. I ke 25 makina ti? Po. Ti qa ke boss, o vlla, ti qa ke padron. Shyqyr zotit, kam punu për këtë ditë, ja ku jam sot, kam punën tim, biznesin tim, ha, pi, jetoj shyqyr zotit. Vlla, makina të mdhoja, po tha, makina se hec më do, ha? Po, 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 kam, kam Golf 7, kam Benza, kam Auda, Q5, kam Range. O, po ku e ke biznesin vlla në Shijak? Në Shijak, po. Hallall, po zotin, hallall. Hallall, hallall. Po si Çfarë të bëjmë, çfarë të bëjmë? Kam punu për këtë ditë, kam punu, kam vujt për këtë ditë. Të të jem dikush në jetë time. A të marrë keq o vlla se ti ke vu punë për terezi edhe je tu mërzit për atë bushen se të ka lënë. Nuk vlla, për atë lloj femre nuk nuk meriton një lot me e derdh për ta. Një lot nuk meriton. Sa, sa do me ason, për, i pikë lotës nuk me të ajo rrë femër, i pikë lotës nuk me të ajo desh, i pikë lotës me të ajo desh femër. I pikë lotës të vogël pas se me të me qenë atë, se me të. Pa që shtu qa për ditë, o vlla, për tash tash 3 vjet qa për tash shtu? Për ditë, për natë, për ditë, për natë, për ditë, për natë. Po s'të marrojnë lot në herë më vlla të qa. E, unë bre për qaj më shumë, sa më rënë lot, më s'qaj mua, po s'po më rënë mu. Shtonë më shumë duket, më shtonë lot. Po s'qajnë ato vlla se të fusi shkryt në lavaman ti tu i hedhë ujë. Jo. Se ta musi dorën ti ta pa. Ja, ja, ja. Më të do zamë, nga lëftu vëdi do zamë. A, mal futët duke herë qoftë të qa. S'kam ka keme, do më fikë telefon për gërimi. Nëse mamë. 5% në telefon, do më fikë. E, zoti i madh. Po karikoje pra, vlla, futja karikuse në ta. E, më vlla, po si, si e ke emrin, vlla? Ime. Ime? Po. Egzo, im, Imer? Po, po, më rëmë të. A, egzo, vlla. Më ndyrë, gjithashtu. Zam ishim ishim kënaqësi, zemër që u folëm bashkë, bëmë do më bet, çajm hadhët. Kur të vlla, kur të kesh nevojë, ça të kesh nevojë, vlla, vetëm më thuj edhe unë jam me aq mundësi sa kam do mundohem. Faleminderit, të zoti më bashkë në familjen tënde që ke bërë zemër. Edhe ty vlla. T'rujt Zoti, gjithë mirat, përshnes, ha? Shumë faleminderit shumë. Ciao vlla, natën e mirë, t'rujt Zoti. A po atë njeri do qa. Mërzit. E ka lanë 3 vjet. Ah. Ta kry. A kena në njënë në vlla, në një sa të qa. A kena në një të lëndum. Futesh u. Sonë du të shoh vetëm njerëz të qa. A kena në njënë që se ka lanë gruja. Si tha Dionisi? si tha Dionisi? Eu. Ka kena në një qaje, vlla, po du të shof... Ja, s'ke ftyrë për qatje, më shok. Ma kanë qu ftesën do, po këto duken se s'janë këto për qajt, vlla, këto janë të rrejnë. Asnjoni prej tyne s'do me qa, këto janë veç tyne me bom ja u pranu, vlla, i futën e të sha me së live, E të lejnë me me tanë jetën. Du me qa, thot që Hajde mër qaj. Hajde mër shok, qaj një dy minuta. Hajde që nuk gjej gjo. Fut të huja. Ka e të fus që tip.